10 fakte të panjohura për NASA-n. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ka shumë informacione që e dini për administratën kombëtare të aeronautikës dhe hapësirës në SHRBA, NASA. Por ka edhe informacione interesante për NASA-n që nuk i keni dëgjuar më parë. Ja 10 fakte rreth NASA-s që nuk i keni dëgjuar më parë. Mikrovala më e fuqishme se raketa e NASA. Një furrë me mikroval dyshohet se ka një mekanizëm më të fortë se raketa që NASA përdori për të dërguar njerëzit në hënë. Moduli i NASA ROMB Australi, kryeu e fundit dhe gjobiti. Një modul i nisur nga NASA rihyri në atmosferë për të ulur në tokë në vitin 1979. Megjithatë, moduli, i cili u prish si pasojë e djegjes në atmosferë, ra në pjesë të ndryshme të Australisë. Për këtë arsye, qeveria australiane gjobiti NASA-n me $400. Misia e mbrojtjes së planetit ka një ekip. NASA, prioriteti i së cilës është gjetja e planetëve që ofrojnë kushte të banueshme, ka një ekip të quajtur Misia e mbrojtjes së planetit, nëse ja del një ditë të gjejë një të tillë. Jemeni ngriti çështje kundër NASA-s. Tre qytetarë jemenas paditën NASA-n, e cila zbriti një automjet në Mars. Arsyeja për këtë është se jemenasit pretendojnë se Marsi i përket paraardhësve të tyre duke paraqitur disa dokumente. Shumë njerëz mendojnë se NASA nuk e ka shkelur kurrë në hënë. Ky sukses i NASA-s, i cili ishte firma e vizitës së parë të njerëzimit në hënë, vijej vazhdimisht në pikpyetje dhe thuaj se imazhet ishin false. Në vitin 2006, shumë njerëz nuk besuan në misionin e NASA-s për të shkelur në hënë, pasi NASA pranoi se i kishte mbivendosur imazhet origjinale të uljes në hënë me diçka tjetër, dhe për këtë arsye imazhet nuk janë më të disponueshme. Zbulimi i një jete aliene në vitin 1991. NASA, e cila ka qenë gjithmonë pozitive për ekzistencën e alienëve, zbuloi një fragment të vogël pranë tokës në vitin 1991 dhe e regjistroi atë në bazën e të dhënave të saj si një fragment i mundshëm alien krijes. Rrobat e banjes të dizajnuara në nga NASA. Rrobat e banjes me fërkim më të ulët në botë, Speedo, i përkasin NASA-s. Dërgimi i njerëzve në Mars. NASA, e cila është fokusuar veçanërisht në Mars vitet e fundit, synon të përfundoj procesin e parë të dërgimit njerëzor në vitin 2030. Kushti për të quajtur zyrtarisht astronaut. Për të konsideruar zyrtarisht një astronaut nga NASA, një person duhet të udhëtojë të paktën 80 km jashtë atmosferës së Tokës.